pikërisht nga Lezhë, ku presidenti zgjedhur lëshoi deklaratën e fortë për armatosje të popullsisë, edhe Rama i është përgjigjur Ilir Metës. Në takimin me banorët të këtij qyteti, Rama deklaroi se Shqipëria nuk është më ajo e ulërimave dhe kërcënimeve. Më vjen vërtet shumë keq. Më vjen shumë zor. Ndjehem shumë i sekëlltisur kur dëgjoj gjëra që shqiptarët nuk do duhet i dëgjonin më. Qirrje, britma, ulërima, kërcënime. Më vjen jashtëzakonisht keq. Por Shqipëria që duam nuk është Shqipëria e ulërimave, nuk është Shqipëria e kërcënimeve, nuk është Shqipëria e partive të tepsisë pushtetit. Kreu i qeverisë kërkoi votën në 25 qershor për të ndërtuar pallatin e një drejtësie të pakorruptuar. Unë kam shumë besim që shqiptarët në 25 qershor do të vendosin për të hapur përfundimisht portën e drejtësisë. Dhe sot këtu në Lezhë jam shumë krenar pasi kemi votuar ngritjen e komisioneve të vettingut. Në Shkodër, ku vijoi fushatën elektorale, kryeministri Rama nuk la pa ironizuar edhe rivalin demokrat Lulzim Basha. Mua m'vjen shumë keq që një fushatë e cila nisi me një marrëveshje historike për t'i dhënë fund një konflikti të nxitur nga Partia Demokratike, duke nxjerr Partinë Demokratike dhe Lulin nga çadra ku ishin futur nga frika e drejtësisë dhe duke futur në zgjedhje, ka filluar të sekëlldiset ditët e fundit nga ndërhyrjet e pa justifikueshme të atij që është presidenti i zgjedhur i Shqipërisë. Kryeministri u sugjeroi demokratëve të mbajnë PD-n në zemër, por në 25 qershor të mos e votojnë atë. Do ta bëjë deri në fund